Përshëndetje shkuas të nderuar me debatin e drejtë për drejtë argumente në TVM2 dhe TVM2 Sat. Me 21 prill, qytetarët e Maqedonisë së Veriut do të votojnë në rrethin e parë për zgjedhjet presidenciale. Partitë politike janë duke shqyrtuar, biseduar e angazhuar për zgjedhjen e kandidatit të mundshëm për president. Edhe pse procesi i zgjedhjes së kandidatit për president është i hapur, në disa parti ka konkurime konkrete, ndërsa në disa ende po taktizohet me emrat e kandidatëve të mundshëm për president. Dy partit më të mëdha maqedonase, Lidhja Social-Demokrate dhe VMRO DPMNE, në kongreset e caktuara me 14 shkurt, respektivisht me 3 mars, do të shpallin kandidatin e tyre për president. Tek partit politike shqiptare nuk ka emra konkret për kandidat, nuk ditë edhe fakti se a do të garojnë ndaras apo do të mbështesin do një kandidat të përbashkët për president. Nuk është mbyllur edhe kërkesa amblok e partive opozitare për mbajtjen e zgjedhjeve eventuale të parakohshme parlamentare. Për zgjedhjet presidenciale, mbajtjen e zgjedhjeve lokale në 3 komuna dhe mundësin eventuale të mbajtjeve të zgjedhjeve të parakohshme parlamentare, janë tre shtyllat e debatit të sontëm në argument, ku bashkëbiseduës të mi janë përfaqësuesi i Bashkimit Demokratik për Integrim, Arber Ademi, Ilire Dauti, përfaqësues e Aleancës për Shqiptar, dhe Arafat Shabani, përfaqësues i Lëvizjes Besa. Mysafir të nderuar, mirë se erdhët në panelin e argumentit. Mirë se gjetë. Zotë Arber, fillimisht debatin, bisedën do të filloj me ju. Partitë politike shqiptare, po thuaj se në përgjithësi, ja dhanë përgjithësinë kryesive qendrore vizavi kryetarëve të partisë për të vendosur për kandidatin e mundshëm për president të shtetit. Deri ku kanë vajtur punën? Pra, kur flasim për zgjedhjet presidenciale të vitit 2019, është domosdoshme të flasim edhe për kontekstin aktual, për momentin historik në për të cilën po kalon vendi ynë në Republika e Maqedonisë, dhe këtu duhet të them se janë bë përparime dhe të arritura të jashtë zakonshme në këtë periudhë në drejtim të shënimit të progreseve të caktuara për vendin, dhe jo vetëm për vendin, po për të gjithë rajonin, për vendet e Ballkanit Perëndimor, po në qoftë doni edhe për mbarë kontinentin dhe bashkimin e Evropian, si një organizatë më e madhe e cila operon në brenda kontinentit evropian. Pra, ju e dini se Republika Maqedonisë arriti që të rëmbullaksoj disa çështje të caktuara, të rëndësishme, thelpsore për të shënuar këtë progres, qoftë në raport me fqinjët e saj, duke me Bullgarinë fillimisht, duke nënshkruar marrëveshje për fqinjësi të mirë, pastaj edhe me Greqinë, duke rëmbullaksuar çështjen e emrit me vetë nënshkrimin e marrëveshjes Prespës dhe përmbushjes së detyrimeve të cilat rrjedhën nga ajo marrëveshje nga ana e të dyja vendeve, pastaj nënshkrimi i protokollit aderues për antarësimin në NATO dhe gjithë procesi i matutjeshëm i cili do të vijojë dhe po vijon edhe nga vendet tjera antare të NATO-s në drejtim të rrëmbullaksimit dhe antarësimit të plot të Republikës së Maqedonisë si vendi 30 antare e Aleancës Veriatlantike NATO, po ashtu edhe në aspekt çështjeve internale të mbrendshme të Republikës së Maqedonisë, të cilët rezultuan me miratimin e ligjit për përdorimin e gjuhëve, që pa dyshim se përbën një hap të madh, konkret, serios në drejtim të rrëmbullaksimit të çështjeve, ta quajmë të vetmës çështje normative, të mbetur e hapur nga marrëveshja paqësore e Ohrit. Sigurisht se Republika e Maqedonisë, po edhe vendet e rajonit përcjellin dhe do ta përcjellin edhe vendime të rëndësishme, të mëtutjeshme në periudhën vijuese, duke pas parasysh këtu edhe procesin e integrimit të vendit në Bashkimin Evropian, që do të thotë se edhe brenda për brenda vendit, po edhe në raport me asociacionet e organizatat ku pretendon që Maqedonia të bëhet të pjesë, pra të bëhet pjesë e familjes euroatlantike dhe familjes europiane, e presin vendimet të mëdha, dhe se pozicioni, roli i presidentit si një nga organet e kryesore shtetërore, e veçanërisht si një organ i rëndësishëm në ushtrimin e pushtetit e ekzekutiv, duke pas parasysh se
në sistemin tonë politik, pushteti ekzekutiv në Republikën e Maqedonisë është bicefal, a i ushtrohet edhe nga qeveria, si ushtruese efektive pushtetit ekzekutiv, po edhe nga presidenti i shtetit, i cili ka kompetenca të rëndësishme ekzekutive, dhe Bashkimi Demokratik për Integrim është e përgatitur për zgjedhjet e prillit të vitit 2019 të për zgjedhjet presidenciale dhe sigurisht se do të ishte rrugës, do të ishte udhës, do të ishte dobishme, fryqme për vendin dhe shoqërinë nëse arrim që të kemi një kandidat i cili do të ishte i pranueshëm për të gjitha komunitetet. Zotën edhe presidenti duhet të jetë bipartiak, duhet të jetë baba i vendit, i kombit, i shoqërisë në vend, dhe duhet të reflektoj dhe duhet të ketë të demonstroj kapacitete unifikuese gjithë shoqërisë pa dallim se ajo shoqëri mund të jetë heterogjene dhe është heterogjene në rastin e Republikës së Maqedonisë, pra duhet të ketë kapacitete unifikuese e mos të ngritë e nxisë tensione të caktuara. Prandaj, ne i shohim këto zgjedhje si një proces elektoral i rëndësishëm, duke pas parasysh rolin dhe rëndësinë që ka presidenti në sistemin politik dhe në shoqërinë e venditor. Zonja Ilire, po ashtu edhe Alianca për Shqiptar, ka dhënë, ja ka lënë në dorë kryesisë qendrore të partisë për përcaktimin e kandidatit të mundshëm për president. A ka diçka të re në këtë drejtim? Pikërisht Alianca për Shqiptarët po ndjek me vëmendje zhvillimet edhe në kuptimin e zgjedhjes së presidentit, zgjedhjet e ardhshme presidenciale, sigurisht në mbledhjen e fundit të kryesisë qendrore ku pat një bisedë konstruktive, pikërisht u autorizu kryetari i partisë që në të ardhmen të udhëheq bisedimet me opozitën shqiptare, pse jo në shqyrtimin e një kandidati edhe të vetin për president, dhe nga ana tjetër vazhdon dhe insiston dhe kërkon që zbashku me zgjedhjet presidenciale të organizohen edhe zgjedhjet e parakoshme parlamentare, për shkak se ka arsyet e veta, cilat besojnë vazhdime dhe do arrim që ti argumentojmë se pse në këtë moment përveç zgjedhjeve presidenciale është e rëndësishme që shteti po ashtu të ketë edhe zgjedhje parlamentare. Do kishëm thënë që në një shtet si që është Republika e Maqedonisë me një borsh publik prej 5 miliard 144 milion euro, apo mbi 27% të bruto produktit vendor, apo që çdo qytetar i shtetit është i ngarkuar me borxh publik prej më shumë se 2500 eurove, organizimi i zgjedhjeve në aspektin ekonomik do ishte i dëmshëm të organizohen në çdo vit, prandaj në këtë moment Alianca për Shqiptarët edhe në aspektin ekonomik e sheh të arsyeshme që zgjedhjet parlamentare të shkojnë bashkë me zgjedhjet presidenciale. Nga ana tjetër, i ka në opsion të gjitha alternativat e mundshme, Alianca për Shqiptarët po ashtu ju e dini që një nga alternativat që paraqiti ishte që presidenti të zgjidhet me parimin e badenterit në parlament, për shkak se natë këndvështrim edhe shpenzimet do i kishim lërguar për shkak të këtyre kushteve të cilat i përmenda para prakisht, por edhe për shumë të arsyeve tjera. Në rend të parë, Alianca për Shqiptarët mendon që në bazë të rejtingut edhe nga anketat e fundi që i ka, mendon që është një subjekt që i takon që me vigjilencë të ndjekë zgjedhjet si ato presidenciale dhe bashkë me to e ndjen për obligim të kërkoj edhe zgjedhjet e parakoshme parlamentare, për shkak se kjo qeveri momentale që është, apo struktura e saj, oponentet e saj, eksponentet e saj, në fakt të gjithë si kur thiren në emër të shqiptarve, dhe në fakt është një qeveri që është e formuar në emër të shqiptarve. Me gjitha të, nëse marim për bazë zhvillimet e fundit, duke filluar që nga momenti, sidomos i nëshkrimit e marveshjes Prespës e gjerë në votimin e ndryshimeve kushtetuese, mund themi lirisht që askush nga partneret e koalicionit realisht nuk u përkujdes për kërkesat elementare të shqiptarve të cilat janë e drejtë natyrore e tyre për t'i pasur në këtë shtet. Nga ana tjetër, në qoftë se marim dhe analizojmë zgjedhjet e fundit parlamentare, zgjedhjet e fundit lokale, në fakt
ku BDI doli dhe mbajti fushat të përbashkët pikrisht edhe me LSDM në qytetet shqiptare siç janë Tetova, Gostivari, Struga, Dibra e kështu me radhë. Votat e përbashkëta që arriti BDI të fitoj bashkë me LSDM arrin shifrën 80.000 vota, ndërka që nga ana tjetër opozita shqiptare arriti në 130.000 vota. Që do të thotë edhe në këtë aspekt kjo strukturë momentale qeveritare nuk i përfaqëson shqiptarët tamam si duhet, prandaj me çdo kusht kërkon që të ketë zgjedhje të parakoshme parlamentare bashkë me këto presidencial. Ne do t'i kthehemi sërish edhe kërkesës së opozitës për mbajtjen e zgjedhjeve të parakohshme parlamentare, të japim fjalën edhe zotëri Arafat. Zotëri Arafat, Lëvizja Besa, që nga fillim prej shpalljes së zgjedhjeve presidenciale, ka këmbgul për gjetjen, mundësinë e gjetjes së një kandidati të përbashkët, i cili do të kishte mbështetjen e të gjitha subjekteve politike shqiptare në Maqedoni. Është vështirë një qëllim i tillë të realizohet? Pasi që e fillut me kryesin qendrore, po edhe Lëvizja Besa ka marrë autorizim, kryesia qendrore Lëvizja Besa, autorizim prej kuvendit qendror, që ti gjitha opcionet ti analizone, normalisht me kryetarin e partis, që të marim vendime. Dhe më thonë, ne si Lëvizja Besa jenat pregaditët për zjedhet presidenciale, nëse organizohen zjedhet parlamentare, gjithashtu jenat të pregaditët. Opcionet gjonë, ne jenat pregaditët edhe me dalë me kandidatin ton vetë, varsisht për bisedimeve me opozitën shqiptare, nëse marim vendime që dalim me kandidat shqiptar opozitar, gjithashtu jena e në përgatitët ti fillojmë bisedimet nëse përcaktohet edhe kandidati vetëm gjithë shqiptar për gjithë partijet politike shqiptare, edhe pse vetëm në përmet medijumeve kena thirje, dhe një thirje konkrete partijake, në përmet organeve partijake, për jasni partijet shqiptare nuk kena ofert konkrete që ti fillojmë bisedimet. Dërsa pasi që zotëri Ademi filloi rëndësinë e zgjedhjeve prezidenciale vizavi integrimeve evropiane, janë shumë me rëndësi, kryesisht janë rëndësi procesi, mënyra se si të organizohen edhe si të përfundon e komplet procesi, dërsa organi si kryetar shteti i ka si pas kushtetutës i ka ato ingerencat e veta, mendoj se mund lune, pi përvojës të hidhur prej tash, prej blokimeve të kryetarit aktual të shtetit, me e kina që ka ndikime në procesin e vendimarjes, po nuk është vendimtar, dhe përton, proceset kryesore mire prej qeverisë, ashtu që edhe aspektit pozitive, edhe përgjësi në aspektin negativ, e mbartë vetë qeveria për suksesin apo mos suksesin e proceseve eurointegrimeve. Dërsa njëra prej kushteve deri mujnë qershor për Komisionit Evropian, për organeve Unionit Evropian, për fillimin e negociatave, ka qenë qëshe emrit, tash e shikojmë se qëshe emrit merë formë përfundimtare, por nuk është i vetëmi qëllim, njëra për qëllimeve. Qëllimi qëtër, mendoj kushti qëtër është edhe mbajtja e zgjedhe, mënyrën si dhe të bajnë, si dhe të organizim me vlera demokratike evropiane, dërsa ka e në shumë kushte qera, të cilën nëse ka hapsi mund t'i debatojmë edhe në... Zotë Arafat, pse derisa në blokun e partive politike Maqedonase përmendet dhe ka emra konkret të kandidateve të mundshëm, pse në blokun politik shqiptar nuk përmendet asnjë emër? Duke i marë parasysh modelin si zgjidhet kryetari shtetit, të edina se me këtë model s'ka shans zgjidhet kryetar shqiptar. Ajo mund të jetë kryetar shqiptar nëse ndryshohet modeli, shkohet zgjidhja kryetarit në bas të parlamentin në sezi, atërës në bas të kompromiseve dhe marveshjeve partijake, ka shans teorike që zgjidhet kryetarit. Duke marë parasysh këtë aspekt, dhe me thonë gjitha kandidatët që ka dëdalin kandidatët shqiptar, dhe me thonë është puna që matja e fuqiz dërmet partive shqiptare. Prande ne, si Lëvizja Besa, janë atë hapun gjitha opcionet, edhe me kandidat vetëm, edhe me kandidat opozitar, po pse jo edhe nëse gjejmë person adekfat, edhe nëse mire në veshtë si kandidat përbashkët shqiptar. Në aspektin që, ndërsa konsenzualitetin BDI-a qka e ka ofru, më në personalisht kom problem, fjallën konsenzualitet, qka do në thot, bile e kisha lut zëtri Ademin, ta spiego, ta operacionalizone fjallën konsenzualitet, qka do në thot, në edina në fjallor, qka do në thot, po në praktik e shohim krecish dimenzion qëtër, mërë. Ashtu që konsenzualitet a është dërmet partijës BDI edhe LSDM-ës, a ju do të thënë është konsenzualitet dërmet dy partive pushtetare, dërsa nuk është konsenzualitet gjithë partive qera. Mund të jetë konsenzualitet kandidat partive shqiptare, apo konsenzualitet partive opozitare shqiptare, dhe thonë
tu bojnë loj me fjalësh, ashtu që mendoj se edhe unë kam nevoj, edhe gjithë publiku ka nevoj, qytetarë ka nevoj, këtë pak e stau për e sinë, të asëqaroj mirë, që më kien huti që ka në të konsensualitet. Zotë Arbër, përtuaj se të gjitha subjektet politike shqiptare parimisht përkrahin iden apo iniciativën për të ullur dhe biseduar për një kandidat të përbashkët të blokët politikë shqiptar për president shteti. Po pse kjo gjë edhe në realitet nuk bëhet, nuk ka iniciativa për të ullur konkretisht për biseduar, ka apo nuk ka kandidat personalitet të tjerë? Jo, është e kundër të asaj të cilën ju po e thoni. Për arsye se në mbledhjen e fundit të kryesisë qendrore, ku edhe pas mbledhje zoti Ahmeti, kryetari Ahmeti bëri thirrje që partitë politike shqiptare të vendosin ura komunikime, të bashkë bisedojnë, të negociojnë për gjetje një kandidati të përbashkët të shqiptar. Fatkeqësisht, po e përsëris, fatkeqësisht partitë politike shqiptare opozitare refuzuan, u treguan refuzues në këtë rast, në këtë dorë të zgjatur të bashkëpunimit të kryetarit të Ahmeti, madje u sollën në mënyrë nënçmuese, përbuzëse, duke theksuar se zoti Ahmeti dhe Bashkimi Demokratik për Integrim nuk përfillën nga njëra apo tjetra parti politike caktuar në koalicionin qeverisës dhe prandaj ka përshpejtuar që të merë një vendim të tillë dhe të jep një kahje tjetër zhvillimeve politike që kanë të bëjnë me nominimin e një kandidatit caktuar për president të vendit. E vërteta që ndronë në kështu, Bashkimi Demokratik për Integrim nuk bën politika emotive, emocionale, euforike, aspektakle politike, po ka prej kohësh të inauguruar konceptin e një presidenti konsensual dhe një presidenti i cili do tjetë fryt i dakordësimit të dy komuniteteve, respektivisht të dy partive politike që përbëjnë që kanë legitimitetin e shumicës së popullit dhe shumicës të dy komuniteteve shumicë në vend. Pra, partisë politike më të madhe shqiptare dhe partisë politike më të madhe Maqedonës. Dhe në që se shikojmë historikun e këti koncepti të inauguruan nga kryetari Ahmeti, zanafillën e gjemë që në kohën kur Branko Cervenkovski, atëherë ishte kryeministër i vendit, para se a i të merë vendimin që të garoj për president, kryetari Ahmeti si partner të atërshën të koalicionit kanë biseduar për këtë ide që të gjenë një kandidati cili do t'ishte i pranushëm për të dyja komunitetet kryesore në vend dhe për të dyja partit politike të dy komuniteteve kryesore në vend. Një ide e t'i laso kohë nuk është hedhur poshtë, e dim se pas asaj vetë kryeministri Cervenkovski garoi për president dhe i fitoi zgjedhjet presidenciale, pas asaj është biseduar edhe me kryeministrin pasues zotin Gruevski për gjetjen një kandidati konsensual, madje është biseduar edhe për emra konkret, siç është emri i profesorit Lado Popovski, i cili është një si mirë dhe i çështjeve historike që kanë të bëjnë me popullin shqiptar, me lidhjen e Prishtinës, me historinë e Skënderbeut, me figura e personalitetit tjera historike të cilët këtë na e konfirmon edhe vet veprimtaria e tij shkencore, duke qenë pjesëmarrëse kontribues me punimet e tij shkencore, me prezantimet e tij nëpër konferenca të ndryshme shkencore. Pra, zoti Popovski, pra profesori Popovski, aso kohë shihej si një kandidat më i pranueshëm, i cili edhe vet do të mund ta zhvillonte një fushatë tek vendbanimet shqiptare, duke pas parasysh se me të vërtet na duhet një president i cili do të njehë realitetin multietnik dhe do të ketë mirë kuptim për atë realitet multietnik në vend me vepra e akte konkrete. Një gjë e tilla së kohë nuk u pranua, edhe pse në koalicion me VMRO dhe PMN, aso kohë është negociuar edhe me kryetarin aso kohë të partisë opozitare, zotin Zoran Zaev, për gjetjen një kandidati konsensual dhe se përgjigje aso kohë nuk është marrë, po në
organet partijake të LSDM-s është vendosur që të jetë si kandidat Stevo Pendarovski. Dhe në situata të tilla, duke e pas parasysh se si shtalë bashkëbiseduesi se kandidat shqiptar nuk mund të zgjidhet, të paktën mbas atyre proceseve elektorale për zgjedhjet presidenciale të cilat janë zhvilluar deri më tani, Bashkimi Demokratik për Integrim ka shprehur pakënaqësinë vetë të thellë lidhur me këto zgjedhje të cilat janë bërë nga dy partitë politike maqedonase, dhe se si vetë si parti politike abstenoi duke i lënë qytetarët lirë që vetë të marrin vendim. Edhe mos të harrojmë se qytetarët shqiptar kanë shprehur në mënyrë plebiscitare vullnetin e tyre mos me përkra kandidat i cili zgjedhën nga kongreset e caktuara të partive respektive. Dhe mbi 90% e shqiptarëve e dinë mirë zgjedhjet e fundit presidenciale, nuk shprehen vullnetin e tyre, respektivisht nuk morën pjesë aktive, nuk ushtruan në mënyrë aktive të drejtën e tyre për të zgjedhur president të vendit. Edhe sot i qëndrojmë konsekuent qëndrimit të gjetjes së një kandidati të pranueshëm për dy komunitetet më të mëdha në vend dhe rrjedhimisht i pranueshëm edhe për komunitetet të tjera, pasi që ai do të jetë president i të gjithëve. Megjithatë, në këtë periudhë jemi përballë edhe si parti politike edhe me deklaratat pamenduara, do të thoja edhe mirë nga eksponentë të caktuar që janë pjesë për bërse udhëheqjes edhe të partneri i koalicionit, respektivisht të LSDM-ja. Prandaj, duke pas parasysh gjithë zhvillimet e këtila, duke pas parasysh se Bashkimi Demokratik për Integrim është parti e mbështetshme, nuk është parti e cila ka hipotekë të caktuara ndaj ndonjë partije të caktuar politike, pa marë parasysh se cila është ajo, ne, pra si subjekti mbështetshëm politik, dolëm me opsionin që të kemi edhe kandidatin tonë, të jetë edhe opsioni që gjejmë kandidat konsensual, por edhe me partitë shqiptare të ulemi, të ndartojmë hurat komunikimit edhe bashkëpunimit për të dialoguar, për të gjetur një kandidat të përbashkë. Këtë opsion të fundit, kjo opsion i fundit, pra u refuzua, u përbus nga vetë partitë politike opozitare, duke menduar se Bashkimi Demokratik për Integrim nuk ka opsione tjera, nuk ka rrugdalje tjera, edhe u thirë në mejdan për të matur forcët. Edhe ne vetë këtu për e theme, bashkëbiseduesit për e thonë, se nuk ka mejdan për partitë politike shqiptare të pakten edhe në këto zgjedhje presidenciale. Për arsye se mirë fillë e dim, se një kandidat shqiptar, një kandidat i propozuar nga një partije caktuar politike shqiptare, nuk mund të fitoj garën elektorale. Po partitë politike shqiptare mund të kontribuojnë që të kenë një... Në rezultatin përfundimtar, po se po. Se në që se duan shqiptarët që të shkaktojnë krizë institucionale, krizë presidenciale, me sigurisë edhe ajo mund të ndodhë, se nuk do të arrijet të cenzusi dhe do të futet vendin në krizë. Me gjitha të, Bashkimi Demokratik për Integrim asë një herë nuk ka marrë vendimet e veta në mënyrë euforike, në mënyrë emocionale, krizët e tila nuk i dëshirojmë, po dëshirojmë që të kontribuojmë në gjetjen e zgjidhjeve sa më të mira, sa më kualitative në vend, edhe zgjidhje kualitative, zgjidhje dëshirueshme, sigurisht se do të jetë gjetja një kandidatit përbashkët. Pra, pas gjitha këtyre ndodhive, me iniciativë të kryeministrit, ka patur takim në mes të kryetarit Ahmeti dhe kryeministrit Zaev, dhe në mënyrë të transparente, në mënyrë të sinqertë, se ka patur deklarata nga të dyja palët, është biseduar se a ka gjasa, a ka mundësi që të shihet në një shans për të gjetur një zgjidhje eventuale të përbashkët në të ardhmen. Sigurisht se organet partijake të Bashkimit Demokratik për Integrim do të kenë mbledhje dhe do të shqyrtojnë mundësinë e ekzistimit atyre shanseve për ndonjë bashkëpunim të arshëm potencial
në drejtim të gjetjes së një kandidati të përbashkët i cili do të reflektoj vullnetin e të dyja komuniteteve, respektivisht do të reflektoj vullnetin e dy partive të cilët kanë legitimitetin e shumicë. Zotja Arafat, keni tani pak më të qartë idenë dhe konceptin e kandidatit konsensual? Dhe më thonë, për Bashkimi Demokratik për Integrim, s'kena pas thirrje konkrete për të ulur, për të bisedu këto çështje që ka i përmendë Zotja Ademi, ka pas vetëm për kryetarit BDI-s, vetëm thirrje mediatike, por duke marrë parasysh se partitë politike janë organizata në vete, ne dihen se si bëhen komunikimi dhe në partitë, ka kulturë organizative, se edhe komunikim organizativ. Ndërsa, për sa i përket ne, si Lëvizje Besas, që ka i kina shprek dëshiren që atë konsenzualitetin mes partive shqiptare, ne e kina kalzume dhe e kina dëshmu edhe faktin pa muhu shumë është në kohën kur bëheshin ndryshimet kushtetuese. Kryetari jonë, sa i di une, minimum dy herë e ka gërku direkt, e ka kontaktu kryetarin e Bashkimit Demokratik për Integrim, që tulen gjithë partitë shqiptare është momenti historik, se di adëkjet edhe njëherë kështu klim, atmosferë për ndryshimet kushtetuese, që të marin dhe veprojnë në mënyrë konsenzuale partitë shqiptare për ndryshimet kushtetuese, por së shtirë kryetari Bashkimit Demokratik për Integrim për të marë parasysh të kërkesat tona. E tash, duke i marë parasysh edhe duke i krasu rëndësin e ndryshimeve kushtetuese për çështjen edhe interesin e shqiptarve, edhe zgjedhja e kryetarit shtetit, duke i marë parasysh të kryetarit shtetit me këtë model, së mund të zgjidhet shqiptar, atërës shumë ma i rëndësishëm për ne si shqiptar kanë qënë ndryshimet kushtetuese, se zgjedhja e kryetarit, por atët që ka e ka bo BDI-a me thirje mediatike, se ka bo, në më thonë nuk është e vërtet që BDI-a ka bo një iniciativ që tulen gjithë partitë shqiptare që të shqirtojnë këtë qëshe. Thirje mediatike ka pas, për thirje konkrete komunikim dhe me dy partive politike. Kusë si pashu shëndrona e problemi kryesor për mos harmonizimin e qëndrimeve mes në blokët politikë? Komunikim s'ka, që atë du të potencoj, komunikim s'ka pas. Komunikim medial në mund falasim, për partit politika kanë organet e veta, kanë komunikimin e veta, kanë kanal komunikimi si të komunikojnë, ka kanal komunikimi edhe ka mënyra se si mund të miren vesh edhe atë të shpalosim para qytetarve. Për edhe njëre potencoj, rëndësia për ndryshimet kushtetuese është shumë ma i rëndësishëm për nësi shqiptar, edhe për nësi Lëvizja Besa, se sa zide e kryetarit shtetit. Se konsenzualiteti është tashtë një duhet miren adhesht për kandidat Macedonas, edhe t'i fusim kriteret në mënyrë operacionale kandidatet e mund që më ka pjesa komunitetit Macedonas, të cilët dhe jenë matë kapshën për populatën shqiptare, edhe ato duhet t'i e shumë qartë. Zotëri Ademi i përmendi qëllimet, qëndrimet, vlerat e kandidatve të më parshëm, për ato qëtër jonë deklarohen me vlerat, me qëndrimet e veta, qëtër o në mënyrë institucionale kërbojnë kryetarë shtetit se si reflektohen. Ne kena përvoj 30 vjeqare tash me kryetarët e shtetit, edhe ato duhet shumë mirë kriteret formohen, të operacionalizohen, koordinohen partit shqiptare, edhe si shqiptar në vizavi kandidatve Macedonas, dhe ta kena pozicionin shumë ma qartë. Qka gërkojmë edhe qka duhet kryetari arshëm i cilë dhe jetë kryetari në gjithë kryetarve të Macedonit, jo vetëm i Macedonasve, që atë konsenzualitet të nxejmë, jo vetëm deklarativisht, gjdo qytetar shqiptar të nxejmë se ka, se është pjesë e shtetit, edhe kryetari i shtetit i përfaqëson gjithë qytetarë. Këtëm të jatëm një kundër përgjitë, në më thonë, jo rallëherë, prej opozitës, prej partive politike opozitare shqiptare, kemi ndëgjuar oferta për një kandidat të përbashkët e kështu me rallë për të maksimalizuar vullnetin e shqiptarëve e kështu me rallë. Dhe kësaj kërkese, edhe para mbarë opinionit, kryetari Ahmeti pra e zgjati dorën e bashkëpunimit dhe i ftoi partitë politike shqiptare që të ulen. Kjo është kulturë e komunikimit në gjithë andej, në gjithë vendet e botës, po për keqardhje pra po e them, me nxitim edhe për neve ka qenë pa pritur se si partitë politike opozitare shqiptare e nënçmuan, e refuzuan, e përbuzën këtë mundësi e reale për një bashkëpunim të këtia. E po të cëj mediatike. Po prapë mediatike. Ska pas komunikim konkret, direkt, në përmet organeve partijake. Po njëjtë në mënyrë mediatike... Këtë përtash, se një adëkijet. Njëjtë në mënyrë mediatike, ju e keni përbus, e keni nënshmuar një
zgjatje të dorës për bashkëpunim ndërmjet politikës së dhënë. Shumë më shumë dona e Bashkimit Demokratik për Integrim me etiketimet të ndryshme për partitë shqiptare. Për rastin konkret. Për rastin konkret. A është e vërtetë se kryetari Ahmeti para mbar opinionit ftoi të gjithë partitë politike shqiptare për të bashkëpunuar? A është e vërtetë oficiale barazë për Lëvizjen Besa në mënyrë oficiale? Jo në mënyrë oficiale. Jo në mënyrë oficiale. Para mbar opinionit. Sot kështu edhe sot e kësaj dite, jo vetëm në Republikën e Maqedonisë, po është mënyrë e komunikimit thuaj se në të gjitha vendet. Do më thënë, një ofertë e tillë, ne nuk mund të amohojmë se ekzistoj. Ajo nuk u përfil nga partijë tjera politike, opozitare, e shqiptare, dhe sigurisht se në hemi parti politike seriozi, plus, në një konkluzione valide vetëm me ofertat mediatike. Në qo se më lejoni, vetëm të rumblaksoj mendimin. Dhe për shtes, Bashkimi Demokratik për Integrim është partia më e madhe, deshtëm apo s'deshtëm, është partia më e madhe politike shqiptare në vend. Qoftë me numër votuesish, qoftë me numër mandatesh në kuvend, e kështu me ra. Si do, qoftë me në drejtim të komunave, me numër të kryetarve komunave, në cilën do parametrë, ta mërë në Bashkimi Demokratik për Integrim, është partia më e madhe, absolutisht më e madhe në komunitetin shqiptar. Dhe kur vjen një ofertë të tillë nga një parti politike serioze, para mbar opinionit, dhe kur kemi një përgjigje po ashtu para mbar opinionit, refuzuese, do të thoi edhe nxituese, në nëshmuese, atër qka me ndonë? Një parti, vetëm ju lutëm të rëmblakse, një parti e këtil, si që është BDI, serioze, qka duhet të bëjt? Qka duhet? Duhet të trokasë në derët e partive politike opozitare, që ti lusë ti... Duhet të bëjt atë që e bëjt me kryeministrin? Që ti bashkoj? Jo. Edhe me kryeministrin zonjë e nderume, në momentin kër ka patur deklarata edhe qëndrime të nxituara, të pamenduara mirë, nga eksponent të LSDM-s, ne nuk jemi as fateric, e as filial, e as deg, e as një partijet tjetër politike në Republikën e Maqedonisë. Qofshin ato maqedonës e qofshin shqiptare. Në gjithë të bashkëpunimi për një kohë të gjatë, herë me njërin dhe herë me tjetërin, në shumë dyshime në këtë drejtim. Bashkimi Demokratik për Integrim, edhe në të kaluarën, kur ka qenë me VMRO në koalicion, nuk ka përkra Gjorgje Ivanovin për president. Dhe shqiptarët jenë përgjigjur pozitivisht qëndrimit të BDI-së. Bi 95% shqiptarëve nuk kanë dalë në zgjedhje. Sigurisht ju indimuat me bojkotin që bët thirrjen Gjorgje Ivanovin për president. Nuk votuan dhe në këtë kohë pikrisht ose kriju një monolog. Edhe tash, kemi ndërhyrje. Kemi ndërhyrje, prandaj e vlerësoj të nevojshme që ta shpjegojmë. Edhe tash, kur patëm deklaratat këtila, nga partneri i tanishëm, Bashkimi Demokratik për Integrim është partijë mbështetshme dhe merë qëndrimet mbështetshme, politike e partijake. Ne e thamë, tre opcionet janë në tavolinë, do të shkojmë edhe me kandidatin tonë, po të qëtë nevoja, do të bashkëpunojmë edhe me partijë politike shqiptare që të gjemë një kandidat për bashkët, po edhe mos të mbyllim derën për një kandidat konsensual. Duhet patjetër të ndërhyj, përshkak se ftesa sa për sy e faqe që Bashkimi Demokratik për Integrim bëri në mënirë mediatik, ashtu si që u theksu, pikrisht është nënçmuese dhe nuk është opozita shqiptara jo që në fakt nuk e mirë priti këtë bashkëpunim, përshkak se unë këtë ftesë shiquar nga këndi ime, shumë atë e përsi një ftesë që ata i bën vetës për vetëdisim, pas gjithasaj kohë që herë duke bashkëpunuar me VMRO-n dhe më pas duke bashkëpunuar edhe me BDI-n, sepse për mua është i papranueshëm me LSDM-n, për shkak se në kohën kur ju në fakt në mënyrë indirekte e përkrahët me... Po, po, pikrisht, duke kërkuar nga populli që të bojkotojnë Ivanovi, ju në fakt e përkrahët. Vetëm ju shpjegu ca duhet, nëse ka mundësi tani unë shpjegu i diçka. Tani nga ana tjetër, ka një mekanizëm që është krijuar këtu praktikë të shqiptarët e Maqedonisë për të funksionu dhe për të ullë për të bisedu. Ju në një rëna në thatë se shqiptarët i keni ftu opozitën për bashkëpunim, dhe nga ana tjetër thoni që
Kryetari juaj është ulur dhe ka biseduar me, domethënë me kryeministrin. Pasi ju për buzët, domethënë, pasi që jo, edhe ju para nuk e keni bërë, edhe para se ta. Jo, jo, jo. Ju në fakt ofertën për opozitën shqiptare e keni bërë pikërisht momentin që ju dobësuan pozicionet për arsye të ndryshme, të cilat do t'i diskutojmë edhe pak më vonë për shkak të skandaleve të shumta, një prej atyre që në një shtet normal ndoshta do të kishte rezultuar edhe me dorëheqje dhe me protesta ndryshme, siç është interesimi që duan ta dinë 12,000 qytetarët mjetet e shtyllës së ditë të pensioneve të cilët janë keq përdor, a janë keq menaxhuar. Jo, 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 nuk janë shpifje, megjithatë përderisa thuhet, jo, këto janë fakte, përderisa nuk ka një sqarim për opinionin, për ata 12,000 qytetarë që lutën, por patjetër pa ndihmën e presidentit, sepse ju lutem vetëm se kjo ka të bëje, kjo është e lidhur me momentin, unë e përmend këtë skandal sepse është i lidhur me momentin tuaj që ju u kthyt pikërisht momentin që ju nuk gjetet mbështetje ndoshta në atë moment nga vetë kryeministri dhe u kthyt ka opozita shqiptare. Megjithatë ka një mekanizëm dhe ka një mënyrë, një traditë që është krijuar këtu tek shqiptarët e Republikës së Maqedonisë dhe ajo është tryeza e partive politike shqiptare tek e cila do të uleshin gjithë së bashku për të ndarë qëndrimet e veta që i kanë lidhur sigurisht me avancimin e shqiptarëve po dhe opozicionit. Për platformën e përbashkët. Sa pse ky mekanizëm nuk përdoret? E cila tryes nuk u, në fakt u thirr nga Alianca për Shqiptarët, nga opozita në përgjithësi, megjithatë nuk ju përgjigj pikërisht Bashkimi Demokratik për Integrim në kohën kur ishte më së i rëndësishëm ky takim të bëhet, siç ishin ndryshimet kushtetuese. Nuk është e vërtetë. Është shumë e vërtetë përderisa gjatë gjithë kohës, gjatë gjithë atij procesi ju mbajtët rolin e spektatorit, duke mos ju dalë zot pikrisht atyre qytetarëve tek të cilët thirrheni nga edhe i doli Alianca zot apo? Pikrisht i doli zot sepse me atë kapacitetin e vet politik së bashku me Lëvizjen Besa arritën që të bëjnë disa ndërhyrje, disa ndryshime të cilat janë me rëndësi jetike për shqiptarët. Dhe me thënë, i rol i papërgjeqëm, pikrisht janë ndryshimet të cilat ju i dini më së miri, që janë në preambull. Për shembull, hajde cilën. Po, që nuk në preambull që është bërë pikrisht ndërhyrja tek shqiptarët radhitën si popujt e tjerë dhe jo dhe popujt e tjerë ashtu si ishte paraprakisht. Po, zonë preambullën se atë domethënë jo, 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 nuk e di. Se më në lexojnë i preambullën që mund të futin edhe ta shihni se si është preambulla. Gjithë kohës, edhe pse thirreni në emër të shqiptarëve, së bashku me partnerët tuaj të koalicionit, të cilët nuk duhet të harrojnë se janë udhëheqës të kësaj qeverie për shkak edhe të votave të shqiptarëve, të cilët u treguan të gatshëm dhe ishin në gjendje të rrëzojnë një diktaturë të tërë, ku ishin VMRO dhe BDI më përpara, ishin gjendje ashtu siç edhe nuk ka ndodhur më përpara që shqiptarit të votojë një parti maqedone, e prut punë gjerna atë masa që votat e shqiptarëve të drejtohen edhe tek një parti maqedone, që unë nuk shoh gjë të keqe, megjithatë, më pas edhe në çmimi nga LSDM që i bëhet gjatë gjithë kohës qytetarit shqiptar që bile do kishëm thënë që momentin e ndryshimeve kushtetuese dhe kontekstin e emri që e pat Republika e Maqedonisë me Greqinë, dhe në ruajtjen e identitetit të vetë që e ka arriti që ta kthej nga një problem në mes të identitetit maqedon në problem të identitetit shqiptar dhe shqiptarëve këtu në Maqedoni, duke u quajtur ne 20% që e kështu me radhë, dhe që ju gjatë gjithë kohës spektatorë do të koncentrohemi tek zgjedhjet presidenciale. Unë shkoj për përgjigje, duke marrë parasysh zotë Ademi që i tha parametrat e masisë së BDI-së, partia e madhe. Edhe duke marrë parasysh gjithë ato cilësitë e cilësuar të BDI-në se e ka primatin t'i bone të gjëra, ta mori iniciativën, pse babalukun e vetë, ashtu si e thoni ju, në thojza, se boni me ndryshimet e kushtetuese, pse nuk mori një farë iniciative, që gjithë partitë shqiptare të harmonizohen në këtë qast historik të i bëjnë ndryshimet kushtetuese. Por e kishte argumentimi se nuk është koha tash, koha dhe vinë në një kohë më caktuar, kohrat më të mira kur dhe vinë, e kështu me ratë, e kështu me ratë, e kështu me ratë. E tash, ta kishte bo atë iniciativën atërë, si ne dhe ta kishim ta besojmë BDI-në se ka iniciativa sinqerte, duke mos i shfizu kanalet normale komunikative ndërmjet partive politike. Po. Se partit politike komunikojnë i dina ne si kanalet e veta. Po. Kjo, unë e thash, në deri sot tek se dite, oficialisht prej BDI-së kena pas thirje për të ullë për çështjen e kandidaturës për zgjedhjet presidenciale. Vetëm gjitha këmbimet që ka kanë qenë mediatike, duke marrë parasysh se këmbimet mediatike më shumë kanë qenë ofenduese se sa. Ma kanë qenë ofenduese, apo pajtohemi se kanë qenë. Ofenduese, ofendimi fillon. Kanë qenë refuzuese. Jo, jo, jo. Ndaj asaj cilësia, cilësimi,
dhe karakterizimi dhe epitetimi nga ona i BDI-s ndaj partive shqiptare opozitare, ju më shumë vetëm hapni, analizoni mediumet, do t'i shihni brenda një vite fundit çfarë epitete kena. Se jena fëmijë, se jena kështu, se nuk jena serioze. Më i përmendit ashtu para. Sigurisht se këtu vështirëse mund të gjej ndonjë gjë përbashkët, se ftesën kush duhet ta bëm, vetëm kam një pyetje. Jo, a ekziston mundësia që ftesa duhet të jetë për BDI-s është partia më e madhe? Bloku politik shqiptar të jetë në mbështetje që një kandidat bipartiak me plot kuptimin e fjalës bipartiak, po le të jetë edhe nga elita intelektuale. Absolutisht duhet ta gjejmë, nëse është, unë thash, nëse është vetëm parti kandidat prej opozitës shqiptare, duhet tulena ta gjejmë njerëz kena edhe intelektual kena, kena shumë institucione, ne kena shumë mendoj si shqiptari kena në universitetet të ndryshme, kena akademik të caktuar, por edhe me partin e BDI-s, ne nëse gjejmë gjuhë të përbashkët, ta gjejmë, ta detektojmë, vetëm duhet shumë qartë të formojmë kriteret, në bazë të kritereve ta selektojmë kandidatin shqiptar. Një ta vlenën e për kandidatin, nëse s'mund gjejmë kandidat shqiptar, nëse duhet zgjidhet kandidat ma, a dhe zgjidhet kandidat Macedonas, duke e ditë modelin, një të gjëtë ne duhet të i përcaktojmë cilat janë ato kriteret, indikatorët, qka ne si shqiptar mund të identifikohana me kryetarin arshëm. Zonja Ilire, kryetari i Aliancës për Shqiptarët Gjëtë i Zjadin Sela në një intervjist të dhënë gjadite se sot me në mediat e Shqipëris, ka thënë se në Macedoni ende nuk ka ardhë koha që një kandidat konsensual, po të jetë ai shqiptar që të ketë mbështetje tek bloku politik Maqedonas. A qëndroni ende mbas këti lërësimi? Pikërisht, situata fatkeqësisht në Republikën e Maqedonisë është e tillë që Maqedonët më te përparaqiten si refuzues ndaj shqiptarëve në këtë shtet dhe si rjedhoj, mendojmë që për momentin nuk janë të pjekura kushtet për të mbështet një kandidat shqiptar nga ne Maqedonëve, me gjitha të kjo mbetet si alternativ në që në të ardhmen, pse jo, pse mos ndodhë realisht, kur e dim që ai është një pozicion, do thoja, i rëndësishëm brenda shtetit dhe shqiptarët, sidomos nga raporti që kanë pasur me kryetarët në të kaluarën, duke përfshi edhe këtë të fundi që e kishim rastin e mos në shkrimit të ligjit për gjuhët, dyshimet për involvimet e ti në rastet e 27 prilli që nuk duhet flasë më shumë sepse rastet e tila shkaktojnë neveri e kështu me radhë. Dhe me thënë, gjithë kjo bën që për momentin të kuptojmë se nuk janë pjekur kushtet ndoshta për përkrah populli Maqedon një kandidat shqiptar, me gjitha të, votat e shqiptarve mbetemi në qëndrimin që duhet të mbeten në blokun shqiptar. Dhe me thonë, duhet ketë kandidat, pse jo të përbashkët në mes partive politike shqiptare në qofë se kjo do ishte serioze, vetëm që votat shqiptare të faktorizohet që t'jenë vendim marrë se pikrish në raundin e dytë atër edhe kur ka mundësi që. Po, të gjithë mësaj pyqës e të mshkutë edhe. Po. Neve, edhe pse në kënë të priturat tona se mund të kandidohet kandidat shqiptar, propozimit vine ka partit Macedonase, po nëse e bon njëherë të nabefasone edhe neve pozitivisht. Edhe pse disa herë ka pasur vaqe nga ana e BDI-s të propozohen edhe në këto zgjedhje, propozohet dhe një kandidat Macedonas i cili e ka prejardhen ose genetikën shqiptare, dhe një kombinim shtu, por sa e shofu ne ende opinioni, po sa që e shofu opinioni Macedonas, nuk e pranon këtë iniciativë. Unë do është ndërlidhe me zonjën, po ta votët shqiptare duhet të mbete në blokën shqiptare dhe plëtsisht se pajtohem, si kurse Alianca për Shqiptare të ketë konzistencë në këtë që e thëtë. Deri sa, para pak minutave, BDI në akuzoi se me mos pjesmarje në zgjedhje, i ndihmoj Ivanovit për të bërë president, atër cili do të ishte roli i BDI-s në ato zgjedhje para 5 viteve. Dvoton të Stevo Pendarovskin, apo dvoton të Ivanov? A vetë po e thoni, vetë po pohoni, se votat shqiptare duhet mbetë në blokun shqiptare. Qëfar të bënd të BDI-a? Qëfar të bënd të BDI-a? Për pos që BDI të mos merë pjesë në zgjedhje, dhe cenzusi e dim se është 40% që zgjedhët presidencial të kenë legitimitet, dhe si kur se BDI-s të ishin bashkangjitur dhe të tjerët, Gjorgje Ivanovi para 5 viteve nuk do të ishte zgjedh presidenti i vendit. Po ju në qofë se... Nuk do të ishte zgjedh presidenti. BDI e boni 40% cenzusi. Po, pikrish ke një kontribu që është jesë ju vazhdimish në këtë drejtim, falni vetëm pak. Jo, jo, vetë se pat akus konkrete. Gjithatë edhe ju mu drejtut mua konkretisht është për të sjaru, po? Po, për cenzusin. Në më thënë, kërë është bënë ndryshimi kushtetus për cenzusin.
Bashkimi Demokratik për Integrim ka qenë vetëm njëra nga partit politike e cila ka prezentu në tryezën e gjithë partive politike parlamentare të asaj kohë. Pa PD-in nuk po është censuse. Vetëm njëra nga partit politike edhe që mos shkaktohet krizë institucionale tek përzgjedhja presidentit aso kohë, të gjitha partit politike aso kohë, pa dalin pozit opozit aso kohë, më duket se para se të zgjidhet Zoti Cervenkovski, president është ndryshuar dhe censusi, po arrit marrëveshje për ndryshimin e kushtetutës në këtë drejtim. Edhe sot, si parashikone se të kena probleme me censusin. Edhe sot ta akuzohet BDI-a. Jo, nuk e akuzohet. Por do të keqe që ndodhë në Republikën e Maqedonisë. Jo, lutem. Ne nuk mund të jemi fajtorë kujdes. Gabim kuptu, nuk e akuzova. BDI-a është pjesëmarrës në uljen e censusit. Se dime që farqëllime atë, mund të si ka parashiku u gjërat se të kena. Ama të jemi korekt dhe në fond. Ullje cenzusi në shkaktojnë sot e kse dite neve problem. Se cenzusi prej 5-4% është instrumenti kryesor ne si shqiptar me 4% gjithë qka jena këtu, me këtë sistem politik, me të cilën ne mundeshim faktorizohana në zetën e presidentit. Në që se i shohim shifrat, në që se i shohim numrat, a e dim ne këtu se Zoti Ivanov për pak e ka kalu cenzusin para 5 viteve, dhe BDI ishte pikrish për këtë qëndrim, që mos përmbaj kandidati cili rjedh nga kongreset partijake, kandidati cili është një njanshëm, o do të ketë vullnetin e të dyja komuniteteve, o kandidat të caktuar të njanshëm partijak nuk do të mbështetë. Ne në shkona jo njanshëm. Nuk do të mbështetë njanshëm. Dhe u zgjodh njanshëm pa vullnetin e shqipë. Qartë të ndodhë në qëpë se përsëri Stevo Pendarovski është kandidati LSD-mës dhe ju jeni përbashkëpunim me LSD-man. Ndërka që në atë ko, ju keni pikrish përshkak se qëfar do të ndodhë të realisht në qoftë se hipotetikisht than del Stevo Pendarovski përsëri kandidati LSD-mës dhe nga ana tjetër përsëri nga kongresi i vëmëros kanë dalë kandidatet e vetë. Ju do t'i bojkotoni prapë zgjedhjet? Ne jemi për kandidat përbashkët i cili do të ketë edhe vullnetin, po për situatë hipotetike nuk mund të jemi tash të përgjigjemi, sa të mund të jenë nga më të ndryshmet, nga rrethanat, po unë prapë po e përsëris, se jemi kontradiktor në ato qëndrimet të cilët po i themi. Votët shqiptare në blokun shqiptar, në qose nuk votojmë dhe një kandidat të njanshëm partijak, atër po i bëjmë favor dikujt, cila është logika. Unë i kërkoj që zonjat të na i spjegojnë. Favori është se zgjidhet kryetar pa dëshirën e votues të shqiptar, pa ma parasy partija e vogël apo e madhe, ka dhonë kontribut, nuk e ka dhonë kontribut, kryesoria zgjidhet kryetar, e zgjidhet e kryetarit i dina dy mandatet e fundit kryetarit, sa dëmë në ka bo neve si shqiptar, edhe konkretisht komplet shteti, se me shtetin e në pas. Si pas kësaj logike, në që se prap kemi kandidat të një anëshëm, qka duhet bëjnë shqiptar? Po, në të shkojmë. Qo se kemi kandidat një anëshëm, shka të bëjmë? Nëse ka kandidat një anëshëm. A dalim të votojmë cilin do qoftë? Pra ndaj këtë janë partijet politike të cilat duhet të marim përgjithsin. Nga pala Macedonia, se nuk i përmbush ato kriteret, a kriteret, unë jom mendimit, të operacionalizohen në nivel të gjithë partive shqiptare, edhe dalim blok para palës Macedonia. Ne jemi, që t'jemi qartë dhe në fond, që t'na kuptoj edhe opinioni, qartë. Ne jemi kundër kandidatëve të cilët burojnë nga kongreset e një anëshme partijake. Ne jemi për kandidat i cilit do të ketë pajtimin, dakordësimin, ujdin e dy komuniteteve më të mëdha në vend. Dhe rrjedhimisht edhe komuniteteve. A mund dikoni a kandidat të jetë shqiptar? Po të shohim. Ne me vetë faktin që thamë do të shkoj me kandidat vetanak, pa të reflektim, nga partneri koalicija. Pak me një reflekt. Edhe ta shojmë, unë uroj, sincerisht për e thajmë, uroj që të gjejmë një kandidat të përbashkësash në të mirë të vend. Aje i cili e ka mirë kuptim për strukturën heterogene. Por edhe kandidati përbashkët, shqiptar, më jetë si kandidati kongresit lësë të mësë, propozohet vetëm për BDI-s, edhe pas taj adë të pranojnë një ta logikosht. Më jetë, ju e akuzoni lësë të mësë, avon më kandidoni kandidat, nëse del kandidat përbashkët shqiptar, atërës më e boni BDI-e një të ngabim të cilën e akuzoni lësë të mësë, e bon ose vëmëron në to. Kandidat përbashkat. Sa e keni parë, sa e keni shqyrtuar mundësin që opozita shqiptare të kandidoni kandidatët përbashkat?
Në këtë drejtim ajo mbërë bisedime. Një prej mundësive që mbetet e hapur, që është edhe e rëndësishme që të ndodhë, pse jo edhe kandidati përbashkët me opozitën shqiptare, përshkak se në atë mënyrë atë faktorizimin e votës shqiptare që e potencova më herët, pikërisht do të vinte në shprehje, që të mund të shfrytëzohet në të mirë të qytetarëve, që presidenti i ardhshëm mbi gjithat merr obligime dhe përgjegjësi dhe për këtë pjesë të qytetarëve që do nëse s'don janë pjesë e këtij shteti, dhe mos na ndodhin praktikat si presidentët e kaluar që ndaj qytetarëve shqiptar kanë pas politika nënçmuese dhe degraduese, prandaj duhet me qenë kujdesshëm në këtë moment dhe bashkëpunimi me opozitën sigurisht se është një prej alternativave. Ja ku jemi në kohën që gjerë më 21 mars kemi kohë për t'i shqirtuar krejt mundësit e mundshme, kur edhe kuvendi qëndrori Aleancës për Shqiptarët do të thirret me siguri dhe do të merë vendimin lidhur me kandidatin që me 21 mars është dita e fundit për ta paraqitur në Komisionin Shtetëror të Zgjedhjeve. Zotë Rafa, të supozojmë se nëse nuk gjendet gjuhë e përbashkët, sa do ta dobësoj bllokun politik shqiptar garimin në mënyrë ndarës me çdo parti me kandidat të vetë? Unë për fillimin e bisedës thash, ne si Lëvizja Besa jena hapur për gjitha opcionet, normal duke i marrë parasysh së pari interesat shqiptare, për interesat e blokut opozitar shqiptar, e fund fundit janë interesat tona si parti politike opozitare, dhe me thonë shkojmë në mënyrë integrale prej nalt në poshtë. Organet partijake dhe të vlerësojnë, kontekstin politik, zhvillimes, në qarë direksioni kënë. Një kishë pak e shuti në edhe njerë dhe të përmendin për kandidatin konsenzual, su ne kuptojshim qarë në thotë kandidat konsenzual, po kone fundit BDI-ja ka zonë në mënyrë operacional, dhe më thonë tërhiqet reteron për kandidatit konsenzual, se atë kandidat konsenzual, se paraqiti fillim, pak e shuti jo i qarë. Ku kemi reteru vetëm ta kam qarë? Kandidat konsenzual dërmjet partive qeveritare. Ajo, UNEA barashtu e kuptesh. Ose s'kini qenë situatë mirë të spjegoni para opinionit e para partive politike, mundet ndryshe e kini kuptu, ndryshe e kini reflektu, por ne ashtu e kuptëshim. Ta shkohën e fundit, BDI-ja fillon të sqarone. Qartë ka qenë prej fillimit, se s'mund të kemi konsensualitet në që se mblidhemi 50 parti, se gjithë herë njëra do tjetë refuzus. Presupozojmë se gjasët për të refuzu, ndo një partijë të caktuar politike, në aso situatash janë më të mëdha. Ne nuk folim për 50 partijë të registruara. Partijë që ka jënë faktor kryesor në politikën aktuale në Maqedoni. Dhe i konsensualitet mund të arrijet vetëm në parlament. Ato të cilët janë faktor, janë dy parti më të mëdha, të cilët i takojnë komunitetin më të mëdha, dhe të cilët i kanë legitimitetin e shumicës. Po, ama, nëse shkojmë me legitimitetin në bastë të votave, partijët opozitare kanë ma shumë vota se partija në pushtet shqiptare. Cila? Gjithë votat opozitare, jonë krasin nga. Po, jo. Se edhe për dëshëja në qeveri, edhe Besa afrim Gashit në qeveri, cila është opozitare? Cila? Ta definoj. Po, ju thatë, ne dëdalim njerë, ju jeni kontradiktor, barune ashtu ju kuptoj. Se thoni, konsensualitet dhe jetë dërmjet shqiptarve dhe maqedonasve, atërës nëse e mërë në atë primatin, duhet të napytë një edhe neve, se edhe ne bashkan gjitën, se ne jena faktor në politikë bërgjën në këtë shtetë, aqë sa e kina fuqinë. Por, nëse është konsensuali, ju si thatë, nuk do pyten gjitha partit 50 partit, se ti aneve në fuftën në ato 50 partit, nëse është konsensualiteti dërmet partit shqiptare pushtet, edhe partit qera të voglja që ka e në pushtet, me vizavi lësë dëmën, atërës është kandidat konsensual i pushtetit, partive pushtetare, apo shumicës parlamentare. Atërës nuk e ka epitetin se është kandidat konsensual dërmet shqiptare. Që të kemi kandidat konsensual, a duhet edhe LSDM-ja bjerë në ujdi me vëmëron? Edhe BDI-ja me gjithë partit politike shqiptare? Për tërkohën atë e gërkoj unë e dhjuta sjaroj. Unë isha i qarë. Unë isha i qarë. Do thonë jo isha i qarë. Opinioni s'ka qënë i qartë për konsensualitetit. Para 5 viteve, ideja, koncepti për kandidat konsensual merë hove dhe më tepë. Ne kemi bisedu fillimisht me partnerin e koalicionit, a ta tërshme me vëmëron? Nuk kemi arrit gjutë përbashkët, kemi bisedu me LSDM në opozitare të asaj kohë, nuk kemi gjutë përbashkët, që do tëtë se BDI ka zhvilluar këto negociate dhe BDI është inauguruese e një kotë në ceptit të tjilë. Edhe tash në këto... Në emër të BDI-së. Në emër të BDI-së, sigurisht. Në emër të BDI-së, ok. Qatë e të mune, konsensualitet dërmet BDI-së dhe LSDM-së. Po, shikone, në konceptet dhe këtila mund t'i shtyjnë për para partitë të cilat kanë legitimitet më të fuqishëm politikë. Ne nuk jëmë kundër asaj. Edhe në këtë rast, BDI, po e përsëri sa shka thashtë, deshtëm apo nuk deshtë, është fitusa absolute dhe
përfaqësuese me legjitimitet absolut në blokun politik shqiptar. Atëherë vini kontradiktor, nëse BDI-ja duhet ti menaxhonë bisedat me LSDM-n për kartrin konsenzuale dhe me BDI-së LSDM-s, si partia më e madhe shqiptare, atëherë pse na akuzonin thoni në mënyrë mediatike ju kena thirr juve xhem parti o po ju parti... refuzuat me zoti Arafat refuzo oficiale as gjë ne kena pas oficiale kërkesë thirrje edhe s'kena pas oficiale përgjigje për thirrjes në çonse dalim në medium siç jemi sonte këtu edhe tregohemi nënshmues tregohemi refuzues si ta marrim atë përgjigje atë presim atë njëjtën përgjigje na vi me shkrim në zyrat e partisë që një orë debate, a jo më refuzuës unë e dhe ishë? Jo, tash, jo. Mirë po... Se dip, se ku e shifë në refuzimin tonë? Jo, po, ka patër deklarate nga partit politike, opozitare, shqiptare, se çdo ofertë cila vjen nga BDI-ja, duhet të përbuzet, duhet të nënshmohet, e kështë më. Po, zotë i zjedin sela, po jo, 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 sepse thua që ju keni ftu opozitën dhe gjatë gjithkohës e shof që përpjekjet e juaja janë atje ku e keni bazën, TVMR, TLSDM, herë të njëra, herë të tjetra. Do të thënë që ftesa juaj nuk është serioze, është sa për syefaqe, sa për thëm po ne ju ftum dhe ju na refuzuat. Normal sepse ftesa juaj është refuzuese. Do të thënë nuk mbet ne ta refuzojmë ftesën sepse ftesa në atë mënyrë është nënçmuese dhe është vetë refuzuese. Nëse mendoni se ashtu si jo, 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 jo. Nëse ju jeni pikërisht, nëse ju jeni një subjekt, më fal, një vetëm pak, në qoftë se ju pretendoni dhe mendoni që jeni një subjekt aq i rëndësishëm përfaqësues i shqiptarëve, urdhnoni let atëherë bashkangjituni në kërkesën tonë për zgjedhje të parakoshme parlamentare dhe të shohim se ku qëndron BDI realisht me vota. Po, patjetër, po. Po, vetëm përgjigje se ndoshta në këto momente është duke mbajtur kryesia qendrore e lidhjes socialdemokrate ku duhet të merret vendim i prerë për kërkesën anblok të opozitës si Maqedona se po ashtu dhe shqiptare për mbajtjen e zgjedhjeve të parakoshme parlamentare, por ja për fat ende nuk kemi ndonjë informat konkret se çfarë do të ndodhë. Megjithatë nuk është asnjë faktor për ta ndaluar BDI-n për të përkrah për shembull zgjedhjet e parakoshme parlamentare kongresi i LSDM-s. Po, nëse më lejoni zonjën ndërut përgjigje. Bashkimi Demokratik për Integrim, asnjëherë, në asnjë rrethon, në asnjë kohë, nuk ka marrë vendime euforike, emotive, emocionale. Edhe në këtë rast, si në shumë raste tjera, ndoshta edhe më të rënda se kjo, se këtu nuk kemi me të bëjmë ndonjë rast të rënd, po me një rrethon të zakonshme para elektorale, në më thonë vendimet e tila nuk janë emocionale. Edhe faktori ndërkombëtar, po edhe ne si parti politike, vlerësojmë... Regu, si duket keni kryu imunitet jo, ndaj qështjeve të rëndësishme jo, shqiptare dhe nuk jeni jo, emocional. Jo, vetëm, sepse dëgjumë disa herë së jo, këtë punën se po emocionale, ju kuptoj matur, se ka kalu ko. Po jo, po mos tishim të matur, po mos tishim të qëndrushëm, po mos ndërtonim politika vizionare, nuk do të kishte progres, nuk do të kishte avancim të çështjes punëtare shqiptare. Nuk do të kishte avancim. Po fatmirësisht, si rezultati politikave të matura, të qëndrushme, vizionare, të kryetarit Ahmeti, dhe të BDI-s, edhe të BDI-s, sot shqiptarët janë ku janë. Ka patur gjatë këti rrugtimi 18 vjeqar, shumë parti si puna juaj, të cilët janë formuar, kanë ekzistuar një apo dy procese elektorale dhe janë shuar. Njëjtët akuza i kanë pasur sikur se sot ju që po i vënë ndaj BDI-s. BDI-ja realizon premtimet e shqiptarve, rrumbullakson çështjet e rëndësishme shqiptare, avancon statusin e shqiptarve, ndërsa partitë si puna e partisë suaj shkojnë e vinë dhe shumë kanë shkuar e shumë do të shkojnë gjatë rrugtimit tonë politikë. A ka mundësi vetëm një përmbledhje të saj që thotë ministri, meqense ky shtet në shumë aspekte nuk është funksional dhe kjo është e dëshmuar gjatë gjithë kohës dhe ne këtë e ndjejmë si qytetar dhe përderisa funksionarët e BDI-s në këtë rast po edhe të LSDM-s në përgjithësi qeveritarët po lavdrohen për sukseset e tyre, qytetarët ikin si prej djallin nga suksesi juaj. Ky është realiteti faktikisht.
Ju e dini që Maqedonia po përballet dhe tani më veç është ai largimi i trurit që dikur ishte si koncept i rinë për Republikën e Maqedonisë veç është më demode. Ju e dini që shkolla si Ministri i Arsimit në kanë bëtë panxanës. Unë jam mësimdhënës se pikërisht në një shkollë të mesme. A ju jeni ata përfaqësuesit e BDI-s të cilë fal jush nxënësit e Velesit nuk kanë mundësi që ta ta shfrytëzojnë të drejtën elementare për të folë në gjuhën shqipe. Ju lutem sepse patjetër janë këto. Këto janë arsyet. Janë shumë të rëndësishme që më duhet patjetër t'i citoj. Jo, se kam edhe të tjera pastaj. Po pyetje pastaj. Nga ana tjetër, Javër është i ftuar si profesor si patjetër. Megjithatë është ministër dhe nuk mundet të ikë përgjegjësisë dhe unë jam një punësuar pikërisht në një shkollë mesme. Nga ana tjetër, pikërisht në një kohë kur ministri i arsimit është shqiptar, si është e mundur që nxënësit e Blacës të kalojnë kufirin për shkuar në një shkollë? Në një kohë kur ministri është shqiptar, si është e mundur që nxënësit e Tetovës përpaksa nuk përsëritën vitin në maturën shtetërore, rezultatet e shkollave të mesme të Tetovës janë me rezultat 2.09, 2.17, 2.25, jo se ka edhe të tjera. Pyetje pas pyetje. Patjetër, megjithatë janë gjithë këto elemente të cilat ju thirreni se jeni aq që keni arritur për popullin dhe që duhet ta jetër fitim pak në temën ku. Jo, unë shkurtimisht do të bëj përpjekje. Unë nuk kam edhe nuk pres që ndonjë parti tjetër e caktuar me politike na kritikojë derisa arrijmë dorë kryq. Edhe përpara se të paraqitet problemi i nxënësve, po flas në media para opinionit. Në të qash në Veles, Ministria Arsimit i ka adresuar ato çështje. Kemi shkollë të re në Klukovec, në programin e vitit 2019 për investime kapitale, do të mbindërtohet shkolla e Jabullqishtës në Qashk, do të kemi planifikuar një program ndërtim, jo, veç pak. Jo, po janë bove punë të mira dhe në kaluar. A çka do të ndodhë ata nëse kanë pas të drejtën gjë në këtë moment për ta zhvilluar të drejtën elementare për mësim në gjuhën shqipe? Shikoni, këtë tema nëse është edhe një prej komunitetit Maqedonas, do të thojë, pse në Dëlqev s'ka fëmijë, pse në këtë zonë rurale të Dëlqevës, apo Berovës, nuk ka shkollë. Edhe sa duhet presin nxënësit tonë që të përmirësojnë tekstet e shkollës, që fëmijët e mi në këto momente janë pikërisht duke mësuar nga jo literaturë, me nga ana tjetër, mos i kthehem atij rastit të fillimit të vitit që patjetër fëmijët mësojnë me copëza librash që ju mungojnë faqet, me fotokopje e kështu me radhë, dhe fatkeqësisht rezultati duhet patjetër këtë ta them, që Republika e Maqedonisë nga dhënat e marra nga banka botërore që janë të përpunuara, del që 90% e shqiptarve, nxënësve në fakt shqiptar të moshës 15 vjeçare kanë dalë analfabet. Po kjo është si rezultati punës tonë. Pikrisht, jo. Pikrisht, jo vetëm punës time. Jo, kjo është e rezultati punës suaj që kam haruar kur është hap konkursi që të pranoni mësimdhënës, të cilët do t'i plotësoni kushtet të cilat. Zotëra, po ju kërkoj falje. Gjithë ne jena në prearsimit të na ishte tash në emision që do t'ju ftoj publikisht do t'ju ftoj në një emision për çështjet e arsimit, por ne jemi duke biseduar datat në arsim, për shumë në zgjedhjet presidenciale. Shteti Maqedonisë janë tema të rëndësishme, janë tema të cilat duhet të diskutohen shumë dhe opinioni ka nevojë. Mirë, po ju lutem që t'i kthehemi me dy fjali. Shumë shkurt sa i përket ndryrimit emrat shkollave. Ne kemi filluar një proces të materializimit të atij vullnetit të cilët kanë shkollat për të ndryruar emërtimet e tyre. Vetëm në nëntor të vitit 2018, dy emrat e shkollave të Dibrës që janë procedurë nga viti 2012 u ndryshuan. U ndryshuan ka klim politike. Jo. Se qeverisë ka klim politike. Ju lutem të shpjegohet. Domethënë u ndryshuan dy emra, opinioni nuk e morr vesh se nuk dashëm të bëjmë spektakël politik. Sa i përket korrigjimit të teksteve shkollore. Po spektakël kur i ndryshojnë legale. Tekste shkollore zonë arsimin fillor. Këtë vit shkollor, 2018-2019, janë korrigju në përputhje me kërkesat e mësimdhënësve, në përputhje me kërkesat e arsimit. Po shifre, qëse që mësimdhënësve të sotën nga argumentet të bimë nga baza arsimit? Sigurisht se ka probleme. Po, a kemi shënu progres? Kemi shënu progres. Duhet të amasim progresin, edhe shumica e problemeve anullon për të një kohë të caktuar. Ju lutem, ti kthehemi temës për të cilën jemi
mbledhur sonte. Unë në thash çështjet e arsimit janë me të vërtetë zhën një interes të madh edhe në opinion, por jo publikisht do t'ju ftoj në një emision ku kryet ku do të flasim për çështjet e arsimit. Fatkeqësia ime që mysafirët e zonit në panel vinë nga arsimi. Kalojmë tek zgjedhjet presidenciale. Po vlerësohet dhe thuhet se zgjedhjet presidenciale të 2019-s duhet të jenë të lira, të drejta dhe të besueshme. Kur hipet ky vlerësim thuhet se kjo do të jetë edhe një test për raportin e Komisionit Evropian në Qershor. Besonin ka atmosferë në Maqedoni që të organizohen zgjedhjet të tilla? Nëse bazohen kjo opozita maqedonese, ato prej tash i kanë shpallë zgjedhje se do jenë jo legale, jo valide. Po, kanë kandidat që janë kandidu për president. Ne do të japim si lëvizje besa. Ne do të japim kontribut maksimal këto zgjedhje të kalojnë në fer demokratike sipas standardeve evropiane, edhe ajo të shënohet si pjesë pozitive në raportin e arshëm. Ne si Lëvizja Besa ku mund të japim kontribut? Mund të japim kontribut se ne jena pjesëmarrës në KÇZ me antarin ton, edhe brenda në komisionin e KÇZ-s, edhe gjitha antarët ton që ti kina në për vend votime në komisionin e votime, do mundohen aq sa e kina fuqin ton edhe aq sa e kina ndikimin ton. Ne jena parti opozitare, por ndikimin mund ta kina vetëm në si pjesëmarrës në KÇZ. Ati sigurt Lëvizja Besa do të hapë kontributin maksimal, por nuk do mbaret situata finale vetëm për Lëvizjen Besa, bartës të procesit janë parti qeveritare, se qeveria i organizon edhe përgjegjësinë edhe ato i marrin. Zonja Elire? Pikrisht Alianca për Shqiptarët është e interesuar që zgjedhjet të ecin në mënyrën më të mirë të mundshme, aq më tepër kursit edhe të opinionit ndërkombëtar edhe të gjithë neve këtu janë për të pasur pikrisht zgjedhje korekte dhe të drejta. Në fund fundit vinë në shprehje vullneti i lirë i qytetarëve dhe jo të ndodhë si shpeshherë në Republikën e Maqedonisë, kur janë keqëpërdor pikrisht votat e qytetarëve, është keqëpërdor vullneti i tyre në përmjet manipulimeve të ndryshme të cilet janë bërë dhe për fat të keq kanë përfundu edhe ato keqëpërdorime si shumë proceset të tjera si që përfundojnë në Republikën e Maqedonisë. Në takimet e sotme me në koalicionin qeveritar janë zotuar se do të japin maksimumin për zgjedhje fair, demokratike dhe para se gjithash të pranueshme dhe të besueshme për të gjithë pjesëmarrësit në gardh. Do të arrini këtë çelëm, këtë premtim? Sigurisht se po, se alternativë tjetër Republika Maqedonisë nuk ka. Ajo nuk është vetëm sa për të përmbushur detyrimet për para partnerve tanë ndërkombëtar, ajo në radhë të parë ka të bëj me vetë neve këtu brenda vendit dhe se duhet të respektohen të gjitha standardet që të kemi zgjedhje të lira, fair, demokratike, besueshme, të organizuara në mënyrën sa më të mirë të mundshme që ato zgjedhje të reflektojnë me të vërtet vullnetin real të qytetarëve të Republikës së Maqedonisë. Dhe sigurisht se barra mbije në radhë të parë mbi qeverinë, mbi partitë politike qeverisë, mbi institucionet e shtetit, sigurisht se barë përgjegjësisë, pjesë përgjegjësisë kanë edhe të gjithë participientët në atë garë elektorale, pra në zgjedhjet presidenciale. Dhe unë pres që të gjithë të japin kontributin e vetë të nevojshëm që të kemi standarde të tilla. Në të kundërtën, ne vetëm e dëmtojmë vetë vetën, e dëmtojmë shoqërinë tonë, e dëmtojmë vendin tonë dhe dëmtojmë proceset historike, të rëndësishme historike për integrimin e vendit tonë në bashkimin e Evropian. Zotë Arafat, shkurtimi shkras, mbajtjes e zgjedhjeve presidenciale në tre komuna do të organizohet edhe gara për prefekt në Ohër, në Novosel dhe Dibër. Neve konkretisht në intereson në Dibra. Lëvizja Besa do të ketë kandidat për ende kryetarët partijake se kanë shqyrtu, do marrin vendim, do jetë publike, varet për rrethanave, varet për kontekstit politike, kështu me radhë. Do të thonë, janë në shqyrtim opsionet e mundshme. Zonja Idire? Alianca për Shqiptarët dihet që do ketë kandidatin e vet patjetër, edhe ushtruesin e detyrës për momentin e ka vinë nga radhët Aliancës për Shqiptarët, dhe nga sondazhet që janë në përgjithësi, nga qëndrimi i qytetarëve pozitiv që kanë ndaj Aliancës për Shqiptarët, presim që Dibra përfundimisht në një farë mënyrë të çlirohet nga ato format e më përparshme të qeverisjes dhe të vinë në shprehje një frymë e re menaxhimi që besojmë do të ndodhë së shpejt. Do të jarë. Sigurisht se Bashkimi Demokratik për Integrim është favorit absolut
për të udhëhequr, për të menaxhuar edhe në periudhën vijuese qytetin e Dibrës, sepse Dibra është e Dibranëve dhe Dibranët çdo herë kanë dhënë vlerësimin e duhur në drejtim të mbështetjes së kandidatit të Bashkimit Demokratik për Integrim. Edhe se ne si parti politike sigurisht se disponojmë me një fond të kuadrove të cilët janë të përgjithshëm dhe kanë kapacitetin e duhur për të menaxhuar, për të vazhduar menaxhimin e mirë edhe në komunën e Dibrës. Ne kështu erdhëm deri në minutat e fundit të debatit të sonëtëm, unë shpresoj se deri me 21 prill në ditën e votimit, argumenti, në veçanti debate, argument do t'i kushtohet të zgjedhjeve presidenciale, ku do të kenë mundësi të gjitha subjektet politike të cilat garojnë me kandidat apo janë mbështetës të ndonjë opcioni, do të kenë mundësi për t'i prezantuar argumentat e tyre. Ju faleminderit që ishit në panelin e sonëtëm në argument. Faleminderit. Shkues të nderuar, ndoqët panelin e drejt për drejt në argument të cilin ja kushtuam zgjedhjeve presidenciale dhe të gjitha problemeve që kanë që lidhen për dhe rreth zgjedhjeve presidenciale. Ju faleminderit për vëmendjen, natën e mirë.